Ukrainë po vendoset sot dhunshëm e ardhmja Evropës, dhe jo vetëm Evropës, por dhe Balkanit. Dhe natyrisht që ne jemi një vend i vogël dhe kemi problemet më dha dhe serioze, edhe me energjetikën, edhe me çmimet të cilat janë rritë, po na jetojmë në planetin e njëjtë dhe na si deputet nuk jemi jashtoksor, jemi pjesë e kësaj botës. Prandaj kërkojnë nga kuvendi i Kosovës dhe nga qeveria që ta mbështetë sovranitetin, integritetin territorial në kufit ndërkombëtar të Ukrainës. Dhe dorën e foltore me që pashë që kryeministri është këtu. Vendimi i djeshëm i presidentit Putin nuk është asgjë tjetër me vendosën kohë dhe në hapsirë, vetëse i barabart me vendimin e vitit 1938 për anshlusin e Çekoslovakisë. Pretekst për okupim ushtarak dhe grabitje të një territori të një shteti të fshinë. Na si deputet të kuvendit të Kosovës, për shkak të historisë, po për shkak të kauzës tonë të drejtë, duhet jemi solidarë në këto momente me Ukrainën, me popullin e saj, i cili po mbron lirinë, i cili po mbron pavarësinë e saj. Në këtë drejtim, mendoj që kuvendi i Kosovës dhe duhet mi përcjell ngjarjet në Ukrainë, nëse ka nevojë zotë kryetar, mendoj që në një të ardhme të afërm ta miratojmë edhe një rezolut, dhe i ftoj gjitha partitë politike që ta bëjnë gjë të tillë, kjo është hapi i parë. Hapi i dytë është që Ukraina është fronti i parë, Ballkani është fronti i dytë, dhe ne jemi via parë e këtij fronti të dytë në Ballkan. Dhe mendoj që qeveria Kosovës duhet ta mbledh Këshillin e Sigurisë Kombëtare, nuk di është mbledh, nëse është mbledh s'ka nevojë edhe të më na tregu, po e di që të kaluarën ne kemi mbledh Këshillin e Sigurisë Kombëtare në situata të tilla. Dhe së treti, sot nëse Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian vendosin sanksione sot qeveria Kosovës, duhet të mlidhet dhe të vendosë sanksione ndaj Federatës Ruse, sikur se kemi bërë në vitin 2014, kur është aneksu Krimea. Po mendoj që ky kuvend nuk duhet jetë i shkputur prej asaj se çfarë po ndodh në Ukrainë, dhe juftoj si subjekte politike,